bëj një izolim. Por edhe jashtë. Kemi çuna poshtë në shtëpi. Ta shkojmë para boni nga porto. Boni gati çuna, shkon blemri çuna. Boni vot çuna që kena poshtë. Boni gati para banat, nisni makinat. Live në Krujë, të kapanoni që kemi atje në Krujë, po mundohemi të nxjerrim çfarë mundemi, flakët e kanë kapur tashme, nuk ka zjarr fikse, nuk ka pothuajse asgjë, çdo gjë po bëhet shkrumbehi, po mundohemi të nxjerrim çfarë mundemi, por e pamundur. Është një katastrofë. Tu po shkatrohet investimi i shumë viteve që kemi bërë. Afër kapanonit ka dhe shtëpi, ka shtëpi banuese. Të mobilizohet shteti, të mobilizohen të gjithë, sepse po digjen dhe shtëpit, po digjet çdo gjë. Kisë mos janë, mami.
Sa në s'ki frikë? Po s'ki frikë. Pesë dy si, na bro? Çfarë vit është kjo? Para kohës Shqepës. Shteti mallkuar. Shteti nuk ka marrë si llimose. Nuk e di se çfarë është ky lloj shteti kështu. Sa banor ka kjo lagje? Kjo lagje i mund të ketë mbi 100 shtëpi. Pa shku ke pallatet. A janë evaku banor të? Janë lërgu të gjithë. Si duket situata me zjarrin? Situata shumë Është djegë. Do të ketë dispozicion këtë verë, duke filluar nga kjo verë, janë bërë marrëveshjet 2 avion zjarfikës në dispozicion, në gatishmëri për ne pa pritur që të vijë. Ja ka thosh ti sa? E frenera shumë, është e pamundur. Nuk e di si po rezistojnë ato aty. I vajti, ha? I vajti e dia. Çfarë është pjesa? Ja ku e di. E dia. E dia, është erë shumë. Sa fatkeqësi. Sa erë që frynë. Ka pjesa ndoja dhe për ne? Është halli atyre i emergjencës, mos Mateo. Kape more çik sa po ndodh, kape. Nuk është fuka. Kjo është kruja në këtë moment. Nuk ka zjarr fikse, nuk ka pothuajse asgjë, çdo gjë po bëhet shkrumë. Po digjen dhe shtëpit, po digjen çdo gjë. 4 milion euro. Qyteti ku jam rritur. Ose loro.